e shton zjarrin Parisi? Tani, nga eksperienca e klientëve, thonë që pa tjetër që është të zjarin, pandaj zjedin gjithmonë, duke qenë së është qyteti i dashurisë, dhe sigurisht, por unë mendoj, Flori, që në çdo vend që të shkosh, nuk ka rëndësi vetëm Shën Valentini, unë mendoj që njerëzit duhet të ndihen të dashuruar çdo ditë, jo vetëm një ditë që është Shën Valentini. Zjedin do njëherë vendin Migena sepse festohet bukur atje, pra e organizon vetë një shtet bukur Shën Valentinin, apo zjedin sepse duan apo e kanë patur ëndër apo e kanë diskutuar me njëri tjetrin. Për shembull Parisin e zgjedhin sepse e kanë pasur ëndër. Okay. Duan që të ndihen pranë kullës Eiffel dhe ta festojnë si zogj, të bëjnë një foto me kullën. Dhe prandaj e zgjedhin, por po trendit i ri sot. Prandaj dua të ndalem, tani mua më vjen mirë që po largohemi pak nga kulturat evropiane sepse i kemi parë, pothuajse një pjesë e shqiptarëve kanë parë kulturën evropiane. Dhe po largohemi pak tek vendet e tjera, si për shembull, është preferuar shumë për këtë vit Marakeshi. Marakesh, në Marok, do me thonë. Po, në Marakeshit dhe nuk njihem më përpara fare, madje shqiptarët mendonin që nuk është një vend i sigurt. Flori, ashtu siç ndodh që shumë të huaj mendojnë që ne nuk jemi një vend i sigurt dhe ç'është e vërteta, jemi më të sigurt se kur. E vërtet. Dhe kam preferuar shumë Marakeshin.